Kryetari i Njësisë Administrative Kot, pas një konflikti që pati me personin me të cilin po konsumonte alkool në një lokal, përfundoi i vrarë me çifte. Viktima ishte ulur në të njëjtën tavolinë me autorin. Policia e Vlorës njoftoi se krimi ndodhi rreth orës 14:55 në lokalin e fshatit. Fillimisht Fatmir Hodo ka debatuar me Admir Delen, më pas ky i fundit është larguar për të rikthyer i armatosur me synimin për të vrarë 64-vjeçarin. Pasi e ka qelluar disa herë kryetarin e Njësisë Administrative Kot, ka braktisur lokalin dhe është nisur me automjetin e tij drejt banesës. Forcat e policisë u vënë në kërkim të autorit, ku pas afro një orë ndjekje, u bëj mundur arrestimi 44-vjeçarit. Delej ka deklaruar në momentin e ndalimit se ishte grindur me hodën, prandaj e qelloi me armë. Autori është Admir Dela, i cili ka kryer edhe vrasjen e 64-vjeçarit, ndërsa nga policia konfirmohet se gjithçka ka ndodhur për motive të dobëta pas një grindje që të dy personat kanë pasur në lokalin i cili ndodhet pas krahëve të mi. Grupi hetimor ka sekuestruar në cilësinë e provës materiale armën e krimit, automjetin dhe një armë tjetër gjahu, e cila nuk ka lidhje me ngjarjen, por rezulton pa leje. Viktima njihej nga banorët e fshatit Kot si një njeri i qetë. Nuk e di se si ka qenë arsyeja. Kur e morë vesh, u zonditëm, njeri me respekt, nuk e di, autori nuk e njof. Mirë shumë. Shumë i mirë, komunikuar me shoqëri, me punë, me ku ishte, të gjitha shumë i mirë ishte. Pa autorin e njënit? Jo. Nga hetimet dyshohet se ngjarja ka ndodhur pas një konflikti të çastit. Autori dhe viktima kishin konsumuar alkool disa minuta para se të ndodhte vrasja.